Partia Socialiste e shiti tek LSI-a Kejti Bashdarin, kështu ka komentuar sot në profilin e tij në Facebook ish kryeministri Sali Berisha. Të dashur miq, Edi Rama, pasi e pa se në Shkodër rezultati i vitit 2013 është përmbysur, shiti tek LSI-a Kejti Bashdarin, ose në të vërtet e flaku në rrugë, pasi nuk kishte thënë kur më parë se militantja e Partisë Socialiste, antarja e forumeve të larta të kësaj partie, nuk është kandidate e Partisë Socialiste, por e LSI-së. Ish kryeministri Sali Berisha vion më tej komentin e tij në Facebook duke thënë se këtë lajm e dha deputeti i Partisë Socialiste Tom Doshi, por e konfirmoi edhe i ngarkuari i Ramës për tradhativa me Doshin, deputeti Balla. Cinimi i aleancës së qelbësirave nuk ndalet me kaq. Lëvizja Socialiste për Integrim u bën thirrje zgjedhësve dhe blen vota me xhinse, vetëm për këshilltarët dhe asnjë për Ketin. Zonja Bashdarje ka kuptuar gjithë lojën e turpshme që aleanca e majt po luan në kurrizë të saj. E pritet që këto ditë të marrë një vendim tjetër të rëndë. Ka mbyllur komentin e tij në Facebook ish kryeministri Sali Berisha.